Zebra, që është një nga hyrjet e reja të përputhen, do të ketë sot mundësinë që të dalë në një takim 4 minutësh, pra të ftoj në një takim 4 minutësh në studio njërën nga vajzat. Pas kaq kohësh që e shikon programin, Zebra i ke parë edhe live në të gjallë vajzat, mbase një xhicmic i vogël në prapasken, tani është momenti të zgjedhësh. Po. Atëherë un kam dëshirë të bëj një takim të vogël me Gabrielën. Edhe ta njof qik më shumë si person, se duke si tipi mbyllur. O, në mbyllur. Hajde të mami, hajde. E ndjen, Zebra, e ndjen si sfit Gabrielën tani, apo e ndjen që e ke rrugën e hapur me Gabrielën, dhe zota kesh të vështirë? Besoj se të dyja bashkë, dua ti të regoj se kush jam unë, si person. Hajde të mami, thot Gabriela. Erdhe dhe me biberon. Po. Ke shumë punë për para. Po. Mirë, jam i përgatitur. Merë damën, shkoni të këndi 4 minutëshet. Shpresoj që morë biberoni me veti. Ndërkohë që sistemohen Zebra dhe Gabriela, o ka së rëqat presim? Gabriela, mos haro në fund ta... Rup kapën Gabriela. Qat presim, qat presim, tashmë po sankcionohet dita ditës edhe qumë shi flurë. Zire tani, gjire. Po prende jam veshur kësho usat. Po sankcionohet tash Gabri, guptohet ku e kam, që të kishtë në izjedje tjetër. Dhe nga të regoj si di ndroj panolina. Sindrom panolina. Veç rrit në pak zonin që najmë pak. E më Gabriela. Po ha me Gjej, bro, si e? Si ndihesh. Si ndihesh, ti si ndihesh, se unë shumë mirë ndihem. Jo, unë jam. Ti si ndihesh. Jem me bukur nga afër. Falim derit. Se kam parë gjithmonë në distancë. Po qa përqen për shumë të e konë? Më përqen shumë fizikisht. Qa të përqen të fizikujem? Je një vajzë fit, sepse dhe unë duke u marrë me palestër për vete. Ha? Aktualisht shikoj edhe trupin e një femër. E qa të përqen të trupi im? Fiziku, pra. Qa të përqen më shumë jod. Të pjesë të trupit tim? A do të qohë e mjerë? Format e trupit. Yeah. Format. Wow. Të bëjnë e kështu. Jo, je lezeshme, po unë konkretisht duhet të njohë më shumë kush është Gabriela nga brënda. Po duhet të njohë hun të më shumë, për shambull. Se ti ka artë të shi. Po. Shusha. Gati jam. Gati, saj gati që më njerë. Më prezento pak. Unë jam Zebra, jam 25 vjeq, jam trajner personal. Dhe kam ardhë me një qëllim këtu. Që është? Cili është qëllimi ju? Të mjofë shumë, pas ka arë shumë me goditit të përqëndruar. Pa më përbalon dot, është halli. Si më përbalon? Unë me kësha të rënda mërë, më përqëndruar. A tullëm jë? Më mbanë dot? Po, pa tjetër. Ajde një ta bëjmë mua betin afër. Ha, pa më thuaj qik tani. Erdhe me një biberon një herë. Po. E kam ku e ke biberonin? E kam në prapasken. A të duhet? Pa. Na është dashur, nuk e di se bini dakord dhe ju Neda me Kastrën, na është dashur që të përjashtohet Aureli, që Gabriela të nxjerrë të bënte shpërthimin e vet pranverror. Ishte një solstic ky që dëshmuam? Ka marr kontrollin e një vlonjati se leqë diska për vlonjetrit. Ikën njëri vjen i tjetër. Jo mos e kujt i kam hipur unë. Me i shumë për valante, po... Jo, duke besim. Të biberonin. Që do t'i bësh ti biberonit? Ti që do t'i bësh ti biberonit? Shiko biberonit, mos shiko... Biberonat e tjerë. Êshtë në vëndin e kapua. Prendej po të tundë, është të pëndirë si këtë. Po pra. Këtë përke e mori këtë biberonit? Unë atë biberonit. Do ma jepi e mu këtë biberonit. Po pra, ta fusi atë. Në ma fusi, po se kërë ta fusi unë të këtë biberonit? Po fute, ku ka më të mitë të shiesh nga vajzë që të pëlqenë. Si ishet kjo? Do da i që shpak të? Prit me se, prit se e apë kësho. Afe. Më baroj të akimi, ta një tikim dhe të ti. Po ja, i do piqut! Ja, ja, ja. A, ishe mori dozën për sot. A, e shqip që s'më përbalon dhëtë. Ngella pa fjallë, ishte një gjithë që nuk e prisja. Po jo se erdhe me biberon, ti vetë erdhe me biberon, kështu që dhe ti keqe marrë qik para sërsa gjëra. Po, nuk e prisha që ti ishe... A që më tepër me mua. Nuk e prisha që ti ishe kaq... Po jam plot surprizë. Kaq comfortable me mua. Se kaq e mbyllur të duka unë të? Mami, e duku shumë
mbyllur. Me qasë e më duket, më duket ka qenë Aureli arsyeja. Jam pa ikë, më tash i përmend Aureli, Aureli iku tash. Aureli për këtë 2023-shit, tani jemi 2024. Por ti shi veten tënde, Lore, çka ka qenë? Unë duke parë një Gabriel tjetër dhe një vajzë më të hapur, më të qetë, më kështu. Po unë kështu kam qenë. Më aktive. Sepse ashtu si të kam parë unë nga ekrani, mi e duku shumë e mbyllur, shumë e ndrojtur, si duket ka qenë efekti Aurelis pas ka bërë presion. Far. Tërkohës edhe ti ke qenë kështu si e trëmbur. Jo, ja, më qysha, po tani... vetëm unë që s'kam qenë e trëmbur, vallaj, dhe unë e kam dëshmuar këtë gjë me po. Tani dukesh sikur je më më lishëm. Tani si përfundim më përballoj apo s'më përballoj? Më përballoj. Ngele 2 orë këtu tek këma ime të përballoj dhe. Po s'ka lidhje. 2 ditë, e 2 muaj të jetën. A to deklarata më? Do t'i shohim, të deklarata. Të çuçin, ta marrën. Të çuçin si duash. Apo do e marrësh ti? Mbaje ti se mund të kem nevojë prap. Ah, do kesh nevojë për çuçin, a? E mirë. Do të vënë gjumë. Po, po. Mraft. Vënë gjumë njëri tjetrit. Po, këtë. A me Gabriela. A më gjej për të shibër e vetës. Për që të desh me mua. Kemi ko për të njëtur. Kemi ko plot. Po këtu jemi. Edhe unë do të tregoj që si jam ai baby vogël. Por jam një djalë që mund të përballoj edhe fizikisht. Mirë se baby vogël të theme për këtë dhe edhe fizikisht edhe emocionalisht. Oke. Okay. Do të shofë. Do të shikosh në vazhdim. Në rregull. Unë me një sinim ka marrë këtu për ty edhe... Vetëm për shofen. Mua. Të të njofë ty, edhe shikojmë si do... Po, gocë edhe tjera për shumë? Për momentin si kam sytë nga asë njëra. Vetëm dhe ty kam. Mirë, koha kam paruar. A, do të rishë më shumë. Jo, a do më qoshtë të mua dhe me që e personaj. Ja, direkt. E, u bërru kjo tani. Nuk e di kush babysit di këmë. Bam, bam, kush që së? Ajë mos ma lotë kom zinë ashtu më. Kush ishte dadoja e kujt në këtë takim? Isha mame. Isha mame, pa i po të mbante. E po të ashi? E dhe e ngjeri, ta mbaj e ti. So, Gjebrom, ti i the Gabrielës, e para njëra e mirë, se më duket si kur ka qënë një nga takimet më të sikretshme dhe të zorshme për të përbaluar jo, në program. Në fakt, më erdi shumë afër, nuk e prisja të distancë, ka shë... Të furin siklet? Mendova se do ishte qik më e larguar. Me eftot. Po ti s'po të ndije të me gëzëri, mendove ti. Po mi më Gjebro, të bëri goca gjitha të provokim sensacionale, kishe mundin të bëja analizën e mardhënjes me Aurelit. Aurelit tjeri në mundin atë moment. Ma më bëri për shtypje, do me thënë Gabriela, se nuk e njofë Gabrielën ka shti qeshur, ka shti hapur, ka shti lumtur. Dhe më bëri për shtypja e afrimiteti që pati me mua direkt, do më thënë nëse njofi mirë i tjetrin. E dhja të shprejë ti Carpe Diem, o Gjepro? Si? Carpe Diem, Gjepro. Carpe Diem. Kap momentin. Kap momentin. Aha, okej. Okay. Pa, t'i hiku momentin. Pa, ishte momentin. Gjepro, të regon në i thua Gabrielës që nuk e prisje fare, dhe në fakt asë një nga ne nuk e priste, që Gabriela do silej në atë mënyrë në takimin tuaj. Po. Dhe dua që të ndalemi pak tu. E para cili versioni Gabrielës ty të pëlqen më shumë? Ai versioni i tërhequr që të kishte pëlqyer edhe kur e ke parë nga shtëpia si publik, apo kjo që pe tani që të erdhi edhe shumë e papritur? Mua më pëlqente të shikoja këtë version që pash tani me Gabrielën, por duke parë nga ekrani, i kisha vënë synin vetes që unë kjo gocë do një trajtim princess. Do më thënë një trajtim të dur, jo një trajtim që i kishtë edhe në Aureli me të bërtitura, me munges respekti, me presion, se femra duhet ndihet... Do më thënë duhet ndihet e respektuar, duhet ndihet... Po ndijet... ti sot e trajtove si princesh? Po me ash pak osa kisha unë, besoj se po... A shi se ne jam përta princit e princeshat të ti, kujton njërën para ja, 20 vjetësh, ose zakonisht burat kur shkojnë kërkojnë gratë. Dorën, do më thëmë, jo gratë, dorën të prindrit e familja, do të atrajtoj këshu e ashtu dhe në fund fare. Po, Gjebro, Gjebro apo Gjebro? Me gjë, me gjë. Me gjë? Po. Jo si Gjebro, ande në klani, jo. Ore Gjebro, ore taksi ratin matë ka zënë. Qa ke më ka zënë? Shiko të është, ka dalë shumë e fashe ajo që Macja ha mio, ndërko Macja nuk e ha kur mio, Macja ka shumë qef peshkun. Macja ka qef që ta mbysi mio,
po jo për ta ngrënë. Pra, për ta mbytur, për ta vrarë dhe pastaj për të lozur. Nuk e di nëse është ky krahasimi, por ajo ta bëri të qartë që në fillim. Po. Që ti je një për të, ajo është macja dhe ti je një miush, ajo do sapo ka gjetur lëmshin e vet për të luajtur. Kjo është ajo që un pash në ato 4 minuta. Un zot ta shoja vetëm miush. Ai kërën përse Gabriela mund të të përdor, të luaj me ty e pastaj ta humbas interesin dhe të shkoj tek një djalë tjetër. Mua Gabriela s'më ka dhënë atë lloj përshtypje që të loz me meshkujt, po kanë lozur me atë në këtë rast. Është trajtuar ajo si miush, është trajtuar ajo si një femër në talje, duke pas dhe se ka qenë më shumë çift me Aurelin, se duhet përmendur. E, atë vitet a fustë se po flet kota shtje. Kanë lozë me mua, po unë kam dytë me gjithë. Unë prende e huzohem të, se kam dytë me gjithë. Nuk e thash me të keshë që kanë lozë, dhe me thënë të kanë talur. Mua më kanë talur. Nuk të kanë vlerësuar si shduhet. O Gjebra, mos u merë me të shkuar në plak, mos u merë fare me... Se di qarë kujton që a shokur ulesha në tavolin, edhe më thoni në mërësi shkoj me filanen dje, shumë mirë, po nuk e di se qarë pati. Pse më qarë, po ja se unë pasi ne bëm, fillova ta pyesja po ti sa derë kesh qënë, sa dashnor ke pasur. Deri këto tash çfarë iku me atë gjën mos u merr jo ai kështu jo ky kështu. Ti ke hartu për qëllimet e tua në rastin konkret për atë. Po. Me atë më merr edhe mos u merr me atë. Një, me atë gjithë fjalë që u thashë ngeli mi ush liku aty tu gërric ajo sedra dhe ego dhe gjë. Un Gabrielën nuk e njoh në të ardhme, nuk kam marrë për ta njohitur. Tash po mos u merr me të shkuar në saj fare. Gabrielën që kam parë ka qenë në të kaluarën. Se tani po e njoh për të ardhmen. Dhe ty pëlqeu kjo Gabriela? Do me thë ty t'ka pëlqyre Gabriela që nuk ka qenë kjo, vjen këtu dhe në takimin e parë ajo los me ty dhe ty paf ty t'pëlqen kjo Gabriel. Po, se është pak abstrakt e kjo gjë. Ajo mund mos tjetë edhe loj, mund tjetë një pëlqim. Po pra po ti pëlqeje, ti erdhe këtu se pëlqeje Gabrielën për Gabrielën që ka qenë në 2023-in. Pra ti atë ajo pëlqeje. Ajo ka qenë, po s'ka qenë me mua, ka qenë me një person tjetër. Ti pëlqeje atë, ndërkohë vjen Gabriela në takim të parë, 4 minutësh me ty, sillet komplet ndryshe. Pra eventualisht nuk është ajo që ti ke pëlqyer dhe ty të pëlqen kjo. Dhe pastaj merresh me të shkuarën e saj që si ja ka punuar ai tjetri. Nuk bëjnë sens këto gjëra. Prandaj po them që merrun nga e tashme në vazhdim. E kuptoj. Këshilla po t'jap lak, meqense jam akuzuar që zakonisht mua më duket se ishte shumë pak kohë e shkurtur për të nxjerrë një konkluzion për Gabrielën. Më pëlqeu që ishte shumë e hapur, bëri dhe lojra me çuçe me bibiron, që tregon se ka një lloj pëlqimi. Mirë. Edhe okay. Nuk ma dha, po u afrua me u afrua vetë me fytyrë. Mirë, Debra, okay. Gabriela, më thuaj pak këtë ndryshimin tënd 180 gradë nga epoka e Aurelit në përpunë. Po çka ndryshoi se unë me Aurelin për këtë punë zihesh atë. Zihesh. Edhe takime me Marion për shkak po, e ke bërë dhe je tërhequr. Ke bërë diçka tjetër të ngjashme dhe je tërhequr. Ku jam tërhequr? A është një revoltë e vogël, më shëse ti tani? Jo, fare. Jo, s'ka lidhje fare? Kalon, i takon 2023 tani, shofim për para. Pra nuk ishte lojë kjo që ti bërë? Shikoj se u mbahen për këto lojë, kështu që. Po, mbahet kjo për këto lojë, sepse kjo ka një gjë. Ajo ishte lojë, nuk ishte tallje. Se ti po e thua, sikur do të thuash ishte tallje. Domethënë talli me nderin me ty. Ajo thot bëri një lojë si një 4 minutë që i parë, si një prezentim i parë me njëri tjetër, anë thjesht bëri një lojë. Prova, ajo të regonë edhe kërë dominon ty, Gjej Broma, dhe lojën. Po, lojën, por se nuk të ka jetë në dorë. Ajo dhe të dominon ty, ajo dhe përpichet të dominoj. Jo, pra, po, Kastrë ka fjallën talje, përdori një fjallë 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 talje, Ky është takimi i parë. Edhe ajo vendos të marrë gjithë vëmendjen duke të rrotulluar sipas dëshirës në atë takim. Edhe nuk është Kastër, nuk po thot diçka të gabuar, po thot diçka për cilën ti duhet të mendosh. E kuptoj. E kupton. Tash un supreka me gjestin që bëri Gabriela, se kemi kohë për të takuar në shoftë. Ora absolutisht tytyrat jackpot, po thjesht në vazhdim 100%. E kuptoj. Tytyrat, pra ai jackpot i madh, se janë zakonisht janë 3 jackpot, ai i madh i fare, 5. Jo i vogli. Është i këshill më shumë se sa, po, hajde, shëndeti. Çe pranon ashtu? Neda, cila Gabriel të duket më intriguese? Më duket intriguese kjo Gabriela këtu, e cila në momentin e parë që i shfaqet një djalë që pretendon se mund ta dominoj, i nxjerr në pak këtë gjën. Ajo nxjerr në lojë ose në luftë armët e saj më të forta,
dhe e bëm për t'i treguar djalit përballë që nuk ka shanse ta dominosh sepse un jam dominuese dhe kjo është ajo që të pret nëse më provokon. Dhe kryesisht Gabriela i lë pa tekst. E ka bërë me Harrisonin në takimin e parë, e ka bërë me ke dalin duke me atë djalin pas Harrisonit, e ka bërë me Marion, me Aurelin ishte një gjë ndryshe sepse ashtu ishte marrëdhënia e tij dhe e bëri edhe me ty sepse ti vetë thua që nuk e prisja këtë reagimin e saj, mendoja që do ishte më distante, ku ndërkohë nuk pyeti as për kohë, as për hapësirë, po erdhi dhe bëri atë që bëri. Të këshilloj Tamara si këshilla ato që të tha Castro, pra nuk ose ishte për të ngacmuar, po i bashkoj mendimit që ajo thjesht do të tregoj që nuk ka shans më dominoni, po ke parasysh kur e mendon kështu mund të vijë vërtet njëri që i nxjerr në pa ato pjesën tjetër që ajo e ka, që është një vajzë që ka një farë romanticiteti, ka nevojë për një ndjenjë të vërtetë, dhe se sidomos në të shkuarën e saj ka patur për mua një zhgënjim aq të fortë dhe aq të madh sa që e ka bërë ti duken çunat ndonjëherë edhe loj po edhe sfidë. Të mendoj unë. Okej. Okay. Mirë, t'ju pyes një gjë të fundit, më jepni një sinjal me zjarr. Do dilni me njëri tjetrin në takim jashtë studios? Pamë. A ju sjellun se kam në shpica kështu çuço biberona të gota. Do të dilni. Do ricikloj. Ne ta gjithë artileri dhe një karrocë, mund na duhet ta kemi në studio në vazhdimsi. Ndërkohë, kasë të lutem, do të mkalosh një tetë së dysh. Brita hap, këtë s'është. Faleminderit shpirt. Faleminderit. Mirë pra, ne po e mbyllim edhe unë po ju bëj një gëzuar nga studio e Përputhe. Faleminderit që ishit me ne dhe na ndoqët në maratonën tonë që kemi përgatitur me shumë dashuri për ju. Bashk do të shihemi të hënën, kalofshi një fundjavë të bukur, mos harroni të shikoni Përputhen në YouTube dhe gjithë pra pas skenat, por ndërkohë mos harroni edhe të jetoni gëzuar.